Jemi rikthyer sërish në studio, do të flasim në këtë moment për frymën e Re Demokratike, përgatitjet për zgjedhjet, aliancat zgjedhore dhe zhvillimet e fundit politike. Kemi në studio zotin Gazmend Oketa, deputet e kësaj force politike. Mirëmëngjes, mirëseherë zotin Oketa. Mirëmëngjes, mirëseherë gjithë. Zotin Oketa, gjatë ditëve të fundit Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim ashtu siç shpritej, në fakt zyrtarizuan koalicionin mes tyre, një koalicion parazgjedhor. Ndryshe nga sa Lëvizja Socialiste për Integrim kishte deklaruar më herë se do të bënte një koalicion, të themi ose po përpiqet pak në diskutime me disa forca politike për të bërë polin e tretë, tashmë duket se poli i tretë i ka kaluar në derë Frymës së Re Demokratike në rast se kjo forcë politike do ta krijojë apo jo. Fakt ju po bëni përpjekje për ta krijuar polin e tretë, më pas si e keni parë koalicionin pas SLS-i? Nëse do më lejoni, nuk duhet të quaj saktësime, pasi ju bëni analizën tuaj, por do thoja së pari, nuk është se pritë edhe aq një lëvizje e tillë, lëvizje socialiste për kundrejt Partisë Socialiste. Pasi ju thata ashtu siç pritë, ashtu siç pritë. Ishte një lëvizje disi krete papritur në një mënyrë të tillë, në një koalicion të tillë parazgjedhor. Dhe e dyta, nuk di se kush ja ka ngarkuar këtë detyrë, le të themi, për krijimin e polit të tretë lëvizje socialiste. U përfol gjithsesi në media dhe nga vetë eksponente lëvizje. Dakor, e di që u përfol shumë në media, por mënyra se si shtruat pyetjen ju duket sikur leadershipin e krijimit të këtij poli të tretë e ka vetëm LSI-a. Absolutisht nuk e ka vetëm LSI-a, sigurisht që mundet të gjitha ato forcat cilat bashkohen në një grupim të tretë partish politike, mënyrë krejt natyrshme mund të krijojnë një pol të tretë, por në fund fare janë qytetarët shqiptar ata cilët me votën e tyre përcaktojnë nëse duan një skem tripolare apo një skem si kjo e tashmja, dypolare, e cila ka bërë të mundur që të kemi një krizë të tezë gjatër politike, e cila vijon që nga zgjedhjet e vitit 2009 dhe po mbyll vitin e saj të katërt. Sigurisht, Fryma e Re Demokratike hynë në këto zgjedhje me synimin e krijimit të një alternative të re, një alternative të tretë, e cila do të prish pikërisht këtë balans apo në një gjuhë tjetër do thoja do të rregulloj mënyrën e sparit të të bërit politik, do të ofroj një alternativë të re, jo vetëm për sa i takon mënyrës se si duhet politika t'i afrohet qytetarit, por edhe konceptin normal të krijimit të aleancave. Pavarësisht se parimisht jemi shprehur që jemi pro koalicioneve, nuk i shohim ato si tabu të cilat nuk duhet të ekzistojnë. Jemi të besimit se koalicionet spare duhet ndërtuar mbi disa principe morale, nuk duhet të jenë thjesht bashkime numerike, ku thjesht kryetarët e partive mendojnë se kanë një numër të caktuar votash dhe mjafton vullneti i tyre për të bashkuar me forcat cilat ndoshta nuk kanë asnjë lidhje programore, nuk kanë asnjë përkatësi ideologjike. A të lëvon kodi zgjedhor për të pasur koalicione morale dhe jo numerike? Ne shpeshherë përpiqemi ta shkëpusim gjithçka duke e lënë në dorë të vullnetit të liderëve politik apo të thjesht të kodit zgjedhor, duke harruar faktikisht se janë qytetarët ata të cilët duhet vendosin me votën e tyre. Sigurisht që kodi penalizon në një farë mase këtë që thoni ju për të qenë apo që Fryma e Re Demokratike synon të sjell kode të ndërtuara mbi disa, më falni, koalicione të ndërtuara mbi disa principe morale, mbi disa piketa të përbashkëta programore. Por në fund fundit kur vjen dita e zgjedhjeve, të gjithë si politikanët, si qytetarët kanë një votë vetme. Dhe unë jam shprehur referuar dhe koalicionit apo lëvizjeve më të fundit politike në Shqipëri, se përfundimisht klasa politike shqiptare ngelin klasë përsa i takon moralit politik, përsa i takon objektivave që ajo shpalos për balë qytetarve shqiptarë. Dhe më 23 qershor, në një farë mënyre, do të vijet në provë morali shoqërisë shqiptare. Nëse do të vazhdoj të mbështes me vot modele tila politike, apo do të kërkoj
zgjidhje të reja, alternativa të reja, të cilat kanë realisht preokupimin kryesor, ndërtimin siç duhet shtetit shqiptar, atij shteti i cili duhet të jetë i gjithë qytetarëve, apo do të vazhdohet të mbështesë këto modele të vjetra për të zgjatur akoma më tepër tranzicionin shqiptar. Ne besojmë fort se shoqëria shqiptare ka ardhur në një fazë pjekurie të mjaftueshme për të kuptuar se ashtu siç qytetarët e vendeve tjera europiane, ne thonë të referohemi Greqisë, rasti Slovenisë, fundmi rastit Italisë, i thanë me votë fund politikave të vjetra, atyre politikanëve cilët kanë pasur gjitha mundësitë, gjithkohon e mjaftueshme në dispozicion për të bërë gjithçka ata munden. Nëse kanë bërë mirë apo keq, më pas do të jetë elektorati, qytetarë shqiptar, që do ta verifikojnë, por më shumë ti më pas do të jetë dhe vetë koha, pasi me kalimin e viteve gjërat fillojnë dhe qartësohen akoma më mirë. Dhe se cili nga aktorët aktual politik, apo ata që do të vinë më pas, do të marrin vlerësimin nga qytetarët shqiptarë dhe nga opinioni publik. Po, a mendoni se ka ardhur koha për një vot të tillë dhe në Itali dhe në Shqipëri, zoti Oketa, siç ndodhi në Itali, pak a shumë ishte një vot protesta ajo e Italisë? Shumë dha pesyjeve. Unë do thoja se i ka kaluar koha. Ndoshta jemi disi të vënuar. Nuk besoj se unë ngritëm në vitin 1990, gjithë qytetarë shqiptarë, për të bërë një thjesht përmbysje personazhes politik, do më thëmë për të larguar një kastë të cila kishte 25 vite që dominonte skenën politike të asaj kohe, pra e sa mund të quhej skenë politike, dhe për të sjellë një panoramë të ngjashme, por me një dallim se tashmë kemi dhe kemi televizor me ngjyra, kemi telefoni celulare. Po përsa i takon mënyrës perceptimit dhe funksionimit shtetit, ka shumë paralelizma me mënyrën se si funksionon të shtetit shqiptar para vite me 90, ku një individi vetëm kontrolon të gjitha pushtetet, dhe sot ndodhim në të njëjtën situatë, kjo falë dhe kontributit të opozitës aktuale, i referohem ndryshimeve kushtetuese të vitit 2008, duke sjell një panoramë të tillë ku një individi vetëm, ai që fiton zgjedhjet, ka të gjitha mundësitë për të shtënë në dorë të gjitha pushtetet. The winner takes it all. Fituesi merr të gjitha. Por normalisht nuk duhet të jetë kështu. Pas një procesi zgjedhor, përfituesit më të mëdhenj duhet të jenë qytetarët dhe jo politikanët apo drejtuesi i asaj force politike e cila fiton zgjedhjet. Drejtuesi i asaj force politike që fiton zgjedhjet ka të gjithë detyrimin, qoftë ligjor, qoftë moral, të japë të gjithë kontributin e tij për të përmbushur së pari ato premtime që i ka bërë qytetarëve gjatë fushatës elektorale, ka të gjithë detyrimin kushtetues, ligjor, moral për të garantuar stabilitet ekonomik, për të garantuar rend, për të luftuar korrupsionin dhe jo për të bërë të kundërtën. Në rast se qytetarët shqiptarë janë të kënaqur me këtë model qeverisje, janë të kënaqur me këtë mënyrë të të bërit politik në Shqipëri, atëherë alternativat i kanë, janë dy alternativat e vjetra, dhe mund t'i mbështesin me votë. Në rast se ndajnë të njëjtin opinion me atë të Frymës Re Demokratike, se ka ardhur momenti, unë shpreha pak më parë, normalisht dhe i ka kaluar koha, 22 vite janë shumë. Në rast se qytetarët ndajnë të njëjtin opinion me atë tonin, besoj se do të mbështesin alternativën për në Frymën Re Demokratike, duke dhënë kështu mundësi që Fryma Re Demokratike pas zgjedhjeve të jetë pikërisht faktori stabilizues, faktori përcaktues se si do të qeveriset vendi, cilat do të jenë prioritetet e qeverisë ardhshme, dhe duke synuar që përfituesit kryesor për sërish dhe njerë të jenë gjithë qytetarë shqiptarë pa dallime partijake. Shqipëria është të gjithve, një forcë politike kur mandatohet për të qeverisur vendin, mandatohet për të qeverisur të gjithë territorin e Republikës Shqipërisë, të gjithë qytetarët shqiptarë pa e ndarë zonat në bastionet të njëris apo tjetërës forcë. Vetëm e një përqasje të tillë, mendoj se spari cili do politikan bën detyrën që i është ngarkuar nga votuesit,
Dhe vetëm kështu mund të përgatisim një ekonomi, një sistem politik, një shtet të qëndrueshëm dhe në terma afatgjarë. Pasi, fatkesisht, gjatyre 22 viteve, më shumë ti kemi kaluar tranzicion, kemi kaluar ngërçe politike, situatat pa qëndrueshme, qoftë ekonomike, qoftë politike, se sa kemi pasur një zhvillim normal duke parashikuar në terma afatgjarë. Është një shprehje në asamblejon e cila thotë që politikanët e thjeshtë le të themi e kanë mendjen vetëm tek votat kur afrohet procesi zgjedhor, ndërsa liderët e vërtet duhet shohin se ç'ndodh me vendin e tyre breza më vonë, le të themi 20 apo më shumë vite. Që kështu politikanët shqiptar fatkeqësisht ne jemi akoma këtu te pjesa e votës. Ecin me procese zgjedhore, cilat janë çdo 2 vite, sapo mbyllet fushata për zgjedhjet e përgjithshme, fillojnë për kalkulimet për fushatën vendore, kur normalisht zgjedhjet vendore nuk duhet të jenë zgjedhje me një politizim të masës siç ndodh në Shqipëri, por duhet konsideruar si zgjedhje lokale. Sot e Oketa, ka mbetur vetëm pak ditë nga regjistrimi nga afati përfundimtar për regjistrimin e koalicioneve në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Fryma e Re Demokratike me cilat forca po diskuton, është në bisedime në këtë moment për të bërë koalicion? Së pari, unë do thoja që Fryma e Re Demokratike, brënda afateve ligjore, që ka qenë data 13 prill, ka bërë regjistrimin e saj pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Një proces cilin e kanë bërë dhe forcat e tjera politike. Nga data 13, data 23 është afati fundit që parashikon kodi zgjedhor për të përcaktuar koalicionet. Që kështu kemi edhe këto ditë një dispozicion, besoj se kjo javë do tjetë përcaktuese për të gjitha forcat politike. Në gjitha të në bisedime jeni me një forcë? Ne i qëndrojmë deklarimeve tona se mund të hymë dhe të vetëm zgjedhje, por nga ana tjetër nuk i konsiderojmë koalicionet si një proces i cili nuk duhet ndodhë, por për kundrazi, por të kësot e njerë jemi për koalicionet të ndërtuar mbi disa baza programore, mbi disa baza morale dhe tjetë një koalicion i cili realisht i ofron qytetarve një alternativë të re. Ne jemi deklaruar se do të qëndrojmë së pari korekt atyre çështjeve kryesore që ne kemi prekur në prezantimin e programit tonë. Shtylla e parë është një paketë propozimesh për të rikorrigjuar ato gabime të bëra në ndryshimet kushtetuese, një paketë e cila synon ristabilizimin e balancave ndërmjet institucioneve të pavarura të shtetit shqiptar. Është zgjidhja çështjes së pronësisë, zgjidhja çështjes së përndjekurve, janë disa elementë të panegocueshëm. Cilat janë ato forca? Këtyre elementëve të panegocueshëm i kemi shtuar dhe elementin tjetër tepër të rëndësishëm i cili ka të bëjë me moralin politik të një force, siç është Fryma e Re Demokratike, duhet të jenë forca politike të cilat nuk mbajnë kosto keqeverisje, nuk mbajnë kosto për korrupsion, por janë forca të cilat me kontributin e tyre janë përpjekur që të ndihmojnë dhe ato në proceset e ndërtimit si që duhet shtetit shqiptar, në proceset e integrimit për Shqipëris. Dhe PS-ja. Edhe LSI-ja deri diku. Sigurisht. Mirë, Zotë Oketa, një tjetër në ngjarje, në fakt që gjatyre ditëve ka pasur debate të shumta, si brenda ashtu edhe jashtë tek faktorët ndërkombëtar, është ajo për ndryshimin e Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, lirimin nga detyrat e një antari të propozuar nga Lëvizja Socialiste për Integrim, votimi i cili pritet të zhvillohet sot në Kuvend. Ju vetë, çfarë qëndrimi do të mbani si përfaqësuesi vetëm i Frymës së Re Demokratike në Parlamentin e Shqipërisë dhe qëndrimi i Frymës së Re Demokratike për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve? Është në favor të ndryshimit të balancave apo të qenies së këtij komisioni ashtu siç është në këtë moment? Edhe pa ndodhur ky proces, ne jemi deklaruar për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, në qoftë se ju kujtohet, ka qenë rasti kur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përdori një standard të dyfisht përsa i takon shpërndarje së financimeve për partitë politike. Me gjitha të, reagime tona kanë qenë gjithmonë institucionale, duke përdorur një
gjuhë referuar me referenca ligjore dhe as pak një gjuhë agresive apo një gjuhë e cila synon të denigrojë institucionet. Tashmë Komisioni Qendror I Zgjedhjeve është një realitet I cili ka dalë si pasojë e marrëveshjes politike ndërmjet Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Referuar rastit konkret, Fryma Re Demokratike nuk e trajton si një çështje politike, por I referohet së pari kodit zgjedhor. Kodit zgjedhor dhe mënyrës se si ngarkohet një antar për të marrë pjesë, për të qenë pjesë e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe mënyrës se si ai mandati 6-vjeçar I antarit. Këta antar në momentin që kanë marrë miratimin e kuvendit, në momentin që kanë bërë betimin, besoj se duhen konsideruar nga gjithë ne si të zhveshur nga emocionet politike. Ata janë aty për të respektuar kodin e zgjedhor, kushtetutën Republikës Shqipërisë dhe për të përmbushur të gjitha detyrimet ligjore. Le të themi në një farë mënyre edhe në rast se përveç se ka qenë detyrim kushtetues, detyrim I kodit zgjedhor për të përmbushur së paku për 5 vitet e fundit antar të partisë. Le të themi le të bëjmë një paralele me rastin e zgjedhjes së presidentit të Republikës, I cili në momentin që zgjidhet heq dorë nga të gjitha angazhimet politike dhe konsiderohet si simbol I unitetit kombëtar. E njëjta gjë ndodhet me këto antar. Që kështu pavarësisht forcës që I propozon, në kushte normale, të një analize normale, në një vënd normal demokratik, ata duhen konsideruar si njerëz cilët kanë detyrim për të përmbushur dhe nuk janë tifoz forcës politike. Që kështu rastin konkret, ne e gjejmë të pabazuar në ligjë dhe votimi I Frymës Re Demokratike do tjetë një votim I ftohtë, I bazuar mbi një logjik normale dhe mbi referenca ligjore. Për sa kohë gjykojmë se ka një shkelje kushtetuese, atëherë nuk mund të mbështesim me votë një proces tillë. Ndërsa pjesa tjetër, debatet politike janë debatet që vijnë si pasojë e një marrëveshje dypalçe, një marrëveshje e cila nuk është se ndërtuar mbi një besim reciprok, por është ndërtuar në një mënyrë duke ndërtuar le të themi një fushë të minuar dhe se cila nga palët shpreson që një ditë kundërshtari politik do të bie në minë. Në rastin konkret, me këtë logjik I bie që në minë ka rënë mazhoranca dhe nuk ka asnjë hapësirë ligjore që në mënyrë kushtetuese të zëvendësojë antarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Më pas se do të përdori forcën e kartonit, është një praktikë e cila nuk ndodh për herë të parë në Shqipëri, nuk është se është hera e parë që sa herë mazhorancat qeverise kanë pasur nevojë për të marrë në mënyrë të paligjshme një vendimarrje, ato kanë përdorur numrat në kuvendin e Shqipërisë. Uroj që ky rast mos jetë një përsëritje e rasteve të tilla. Nuk mund parashikoj saktësisht se si do të shkojë procesi I votimit dita e sotme, por përsëris dhe një herë që duke qëndruar larg debateve politike, e gjejmë si një proces të pabazuar në ligj. Edhe diçka në fund, zoti Oketa, me që ju jeni dhe antari I komisionit të jashtëm, diçka për rezolutën çame, qëndrimi FRD-s. Edhe me këtë çështjen që ka dalë kjo rezoluta e 2004-s tashmë dhe gjithë le të themi zhvillimet më të fundit për sa I përket rezolutës çam. Së pari që në momentin që është prezantuar rezoluta për çamën kuvendin e Shqipërisë, Fryma Re Demokratike është shprehur në parim pro kësaj rezolute duke deklaruar dhe mbështetjen me votë, me votën time në kuvend të rezolutës çame. Më pas, mënyra se si është trajtuar procedurat disi të tezë gjatura për trajtimin e një çështje të tillë, lënia në fund mandatit, kushtëzimi I koalicioneve zgjedhore me një çështje të tillë e cila nuk duhet trajtuar si një çështje e një force të vetme politike, por është një çështje që trajton një raport të së drejtës me disa qytetarë, cilët janë qytetarë shqiptarë, dhe duhet të jetë një çështje e cila duhet të shqetësojë të gjithë klasën politike shqiptare. Fatkeqësisht, dhe kjo çështje trajtohet në një mënyrë të tillë,
gjykoj jo serioze, është tepër e papranueshme që një çështje e cila depozitohet në kuvendin e Shqipërisë, debatohet publikisht dhe në mbledhje nga ana tjetër dhe në mbledhje të komisionit politikës jashtme, të marrë një zgjedhje të tillë duke thënë se 9 vite më parë kuvendi I Shqipërisë ka miratuar një rezolutë dhe askush të mos di se kjo rezolutë qenë ka miratuar dhe është në fuqi. Fatkeqësisht, përdorimi I kartës nacionaliste që ishte në çështje ditës për disa kohë së fundmi dhe përdorimi I një rezolute të tillë për pazare politike të ul besimin dhe optimizmin se aktorët kryesor politik shqiptar janë serioz kur trajtojnë çështjen kombëtare dhe bëjnë deklarime, fryhen, pompohen, disa muaj më pas të rishen, a thua se asgjë nuk ka ndodhur. Ajo shpreha që çudia më e madhe tre ditë zgjat, fatkeqësisht duke ne është reduktuar që nuk zgjat as tre orë, sepse përgatitet një lajm I rradhës, I hidhet opinionit publik apo medias një çështje tjetër dhe tjetër çështje për konsum. Të gjithë rendin pas saj, duke harruar vërtet prioritetet kryesore. Fryma Re Demokratike është deklaruar vazhdimisht se ka qenë gjithmonë larg toneve nacionaliste, larg përdorimit të kartës nacionaliste për përfitime elektorale, por kjo nuk do të thotë se është kundër zgjidhjes së çështjes kombëtare. Çështja kombëtare në rast se dëshirojmë që të zgjidhet, duhet të ketë një platformë barkombëtare, duhet të jetë një çështje e cila duhet trajtuar me shumë kujdes dhe në bashkëpunim me partnerat kryesor strategjik. Ata partnerë cilët kanë bërë të mundur që rajoni I sotëm I Ballkanit të jetë ky që është sot, që Kosova të jetë e pavarur, ata partnerë cilët kanë ndihmuar Shqipërinë në proceset integruese në NATO dhe japin gjithë mbështetjen e tyre për sa I takon integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Shumë faleminderit zotë Oketa që ishte sot në studio me ne. Faleminderit dhe ju për ftesën. Kemi mbritur në fund të dashur miq, ne ju lëmë sërish takim nesër, kalofshi një javë të mbarë, mirupafshim. Mirupafshim.